Mira ushtarë të NATO-s po marrin pjesë në stërvitjen me artileri në pjesën finlandeze të Arktikut, stërvitja e cila po shihet si një sinjal për Rusinë në fqinjë lidhur me agresionin ndaj Ukrainës. Në peisazhin me dëbor të rajonit Lampant të Finlandës dëgjohen zhurmat e topave dhe raketave, ndërsa 3600 ushtarë nga Shtetet e Bashkuara, Suedia, Britania dhe Franca, po dhe vendet të tjera anëtare të NATO-s po kryen stërvitjen që do të zgjasë për gjatë gjithë nëntorit. Ato janë pjesë e stërvitjes më të madhe të NATO-s me artilerinë e Europës, e emërtuar Fronti Dinamik 25, që përfshin stërvitjen në Estoni, Gjermani, Rumani dhe Poloni, ku marrin pjesë gjithsej rreth 5000 ushtarë. Ekspertët në Finland shprehen se stërvitjet masive duhet të konsiderohen si një mesazh për Rusinë, me të cilën Finlanda ndan një vijë kufitare prej 1340 kilometrash. Këto stërvitje të NATO-s kanë synim të dëshmojnë vendeve të tjera, në këtë rast veçanërisht Rusisë, se alianca është e bashkuar dhe në gjendje të mbrojë anëtarët e saj. Këto stërvitje të parat në shkallë të gjerë që po kryen në Finlandë dhe që kur vendi nordik u bashkua aleancës vitin e kaluar pas agresionit rus ndaj Ukrainës. Koloneli që drejton stërvitjen Dinamik Front 25 në Finland thotë se qëllimi kryesor është trajnimi dhe rritja e ndërveprimit operacional mes njësive të artilerisë së aleancës, si dhe përgatitja e trupave për kushtet e vështira në Arktik, tani që Norvegjia, Suedia dhe Finlanda janë vende anëtare të NATO-s. Ai hodhi poshtë idenë se NATO mund të provokojë Moskën duke shfaqur fuqinë e saj ushtarake afër Rusisë.